Mr. Prime Minister, welcome. Është në fund të mandatit të ti, edhe pak para se të kryej punën, emisari Amerikan për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, ka mbajtur virtualisht konferencën e fundit me gazetar. Aty ai ka folur për shumë çështje që ndërlidhen me punën e ti, por edhe për zhvillimet kryesore aktuale për fshirë antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Sipas Escobar, ky proces edhe themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe kanë lidhshmëri me zvete. Mendoj që janë shumë të ndërlidhura. Fillimisht, Këshilli i Evropës ka të bëjë me trajtimin e minoriteteve. Kosova ka bërë zotime të qarta për trajtimin e komuniteteve dhe kjo përfshin asociacionin. Ka të bëjë me një zotim për një kohë të gjatë dhe është i shkruar në planin e Atisarit, marrëveshjen e Brukselit e Ohrit. Dhe kemi të vështirë ta kuptojmë se pse Kosova nuk zbaton obligimet ligjore dhe nuk ka dhënë sinjale se do ta bëjë këtë. Shqetësimi është se tani afër sesionit të Komitetit të Ministrave, kjo do të sjellë më shumë vonesa. Diplomati Amerikan ka shtuar se disa prej shqetësimeve mes vendeve antare që Kosova nuk i ka votat e mjaftueshme për antarësimin në Këshillin e Evropës e gjithashtu foli edhe për pengesat që Serbia po i shkakton. I also want to say that one of the things that we are very happy. Mendoj se pritjet janë të qarta nga të dy palët. Kam qenë në Ohër dhe ishte arritur pajtimi se të gjitha elementet e marrëveshjes ishin të zbatueshme. Kjo nën kupton për Kosovën që të zbatojë asociacionin e Serbia të mos bllokojë antarësimin e organizatës ndërkombëtare. Për fat të keq, të dy palët kanë dështuar ta mbajnë këtë zotim, por besoj se posa ta kthej marrëveshjen në rrugë të mbarë që përfshin shumë prej marrëveshjeve të Brukselit, rajoni do të jetë në një gjendje më të mirë dhe të dy shtetet do të kenë raporte normale mes vete. Escobar ka shtuar se që Kosova të jetë më afër integrimit evropian është me rëndësi që t'i dëgjoj partnerët evropian dhe të punoj me ta. Ani pse në fund të mandatit, ai tha se Departamenti Amerikan i Shtetit do të ketë prioritet zbatimin e marrëveshjes për normalizimin dhe në përgjithësi raportin mes Kosovës e Serbisë.